Dopo il kangan per le lì. Revani, Revani, doha, pes Revani, jak što do filon, Revani, pes, vjet Revani, Rečel, Džan, Rečel doha, një kavanoz, Rečel, jo një kavanoz, një kov për buz, sad më bët barku, da ule, Petula, hajde petula, hajde 20 petula, ti haj bufi, jo 20, 20, edhe petula do ha do knaqem. O, o peshku, peshku, unë vdes për peshk, 4 pesh do ha, 5 pesh do ha, o, po unë do... Do knaqem. O çëndre bukur. Po ku po vete mo? Po ku po vete, ku po vete, ku po vete? Ja. Jo. E qeta, e qeta. Ja, nuk arroj ma tani. Rozën, lejlekun, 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 s'qep kalami. Sa mirë, pa shiko se që të reja për në sjellë bufi. Rosën, ne pas kanë ftuar patat. Bardhoshja, ga, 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 pas ka ditë lindjen. O, sa mirë, sa mirë. Po tjetër, tjetër cilën ftoka, ne? Shhh, ta të gjoj edhe pak. O, lele, s'qep kalam, nesër këma, i ftuar, se bardhoshja ka ditë lindjen. Po ku je, o më i bukur i botës? Ma ke tharë syrin fari, s'te kam parë, ka që kohu bërnë. Po si, të pas ka marë mali për mua. E si ku nuk e dion se qa dredharake jeti moj dhelpër. Oh, më vjen keq, më vjen keq për fjallet që thua. Se kuptoj, se ke ndryshuar, po gjithmon, gjithmon ke qënë goj mjalt, edhe me edukat. Edhe me edukat, në mbushe mandjen tani. Oh, po un të vërtetën po them, po qëfaj kam unë e gjora, pse të dua kaq shumë. Pastaj ti je i bukur,
Je i sjellshëm, i zgjuar. Oh, sa i zgjuar që je. E di çka ti më i dhelpër. Lëri lajkat edhe shiko punën tënde. Si të duash. Si të duash. Ja, nuk po flas hiç. Veç edhe ti. Pse më rri aq larg? Afro dhe pa. Si? Afro? Dashka që t'afrohem, a? Hajde. A moj dhelpër, sa dredharake që je. Po pse më shane, pse? Unë nuk po të shaj. Unë po të them, vetëm që t'ma afroesh pak, se të njohë për shok të mirë, ja pse? Ike moj tutje se nuk i haun lajkat e tua. Mos më bërtit se jam me zemër të dobët. Më shkrepet, të qarët, në qast. Së të vjen keq i qaj, e? Sa lafe paske moj, o bobo, lafa zanja madhe. E sham, ti sham, kur se une e shkreta, së të shaj kur. Saj nati kam ato që qaj. Ja. Ja, nuk po qajmë, e shikon? Tani, po deshet ma bëshjetin? E ja, për një vizit në shtëpin time. Në shtëpin të ndë? Po, po. Pse, Velpër, pse? Po, nuk e shikon që filloj të bora? Ja, të bora, e shikon? Jashtë? Bën shumë ftoht, ndërsa të kun... Bën shumë grot. No, Jack, kam disur një zjarë bubulak. Lëre, Velpër, lëre, si të zë gjumi pran o Jackut me zjarin bubulak. Po hajde, pra hajde që ta shosh. Hajde. Po si, maj, që të hy branda, të më zësh mua, të më fërgosh, dhe pastaj të më hash. Ha, pa, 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 jo. Më mirë në dëbor, në tëftot, se sa në shtëpin e dhelpres dinake. Jo, që shta jo fjallë, unë duat të japë ca peshq të përguar. Peshq, peshku, hajde pra hajde. Vërdet e ke? Po, hajde. Nuk po më gënjen më i dhelpër. Unë të gënjej? E. Ha, e që shta jo fjallë, e ku ti unë të gënjej? Vërdet dhelpër, a ditit të gënjesh? Unë? E. Ba! Ja, eshe? Qarka? O, Velpër, po në vdes për pesht fërguar. Hajde, pra, do vi. Ja, bobi. Jo, nuk vi. Po, unë kam edhe disa njala të thara në tyllë. Unë vdes për njala. Po, vi Velpër, ku a kesh të vi? Ja, këtu, hajde. Jo, nuk vi, nuk kam për të ardhur, asë një e nuk kam për të ardhur. Harrova, po unë kam edhe reqen fiku. Fiku? Ja, mbëll mjarë. Reqeli? Hajde. Do vi. Kam edhe reqen dardhe, edhe reqen molla. Po ku dardha tani, ku molla tani? Po na qmanda, po ku i ke tani, pra, ja, do vi. Jo, mëj nuk vi, unë kam shumë punë, mëj. Po, e qakune paske. Unë do vetë të lajmëroj ro. Nuk të themun se do vetë të lajmëroj Rosen. Nuk të themun asë se do vetë të lajmëroj Lelekun. Jo, më kanë porositur mua që mos them asgjë ty. Asgjë mos më thuaj. Kur më porosisin mua, unë e mbyll gojen, unë e qepë. Qepë. E pse, si dashke ti, të mos e qepë? Si do ti? Të të them se nesën brama ka ditë lindjen bardoshja? Jo, edhe ka që ta bësht i dhëmbin, jo. Asë që mos më thuaj, ua. Unë jam besnik gjerë në vdekje. Edhe, ika tani, se na vajt i vonë, na mbajt e dy orë me lafe, shtriga keqe. Kë bufi është budalajtër. Mi të regoj të gjitha pa e pyetur fare. Po, si t'ja bëj se, si t'ja bëj që t'i shti e ndore? Si t'ja bëj? E gjeta. Do të më ndimoj, bufi. Po, vetë bufi do të më ndimoj pa e kuptuar fare.
ashtu, do të marrë një qyp me reqel manaferash. Mjallë t'i ëmbël, do t'i hedhë brënda i laqë për gjumë. Jo. Do t'a sjellë punën, që t'a marrë reqelin a i kokorota bufi, edhe t'ja qoj ga, bardhoshes për ditë lindje. O, sa mirë. Tani po iki. Ika. Pendën dritu, motrat pata më kanë quar, për dit lindjen e bardhoshes, të them se jeftuar. Rosa? Mak. Po ku je, moj Ros? Po ku je, moj Ros? Pa nuk e dëgjove, zërin tim? I pra? E të gjova, edhe i tash me vete. Se qka, bufi, se kot nuk ndonë të kërë, e ka një alë kërë, se kot nuk bënë këshu. Rosë, nesër mbrëma në ka dit lindjen bardhoshja. Kushma? Bardhoshja jo në dashu. Do me thënë, pashka feshtë, eh? Po. Mak, e ka loft gëzhua, ka thënë Rosha. Faleminderit shumë. A do vish? Edhe të fala shumë prej roshës tuaj, më sharo buf. Faleminderit shumë, a do vish, as do vish njëherë. Të vithua? Po, shkam ftesh më buf, mak. Ke shumë të drejtë. Po, shkam ftesh, që të bëj? Jo, ke ftesh moj rosë. Ku e kam ftesh? Po e kam unë moj rosë, e kam unë. Ja, këtu e kam. Rojësh për dalindje e bardoshes të fala... E shikonë? Të fala pikaloshja. Po, dovi dhe me qef të ma, dovi. E po, bukur fort. Mak. Shamir. Rosa. Shkam ptesh. Rosa. Hë. Pst. Qa thua më? Hajde, moj, hajde. Kujdes të malë, mos të marrë vesh gjë dhel pra. Mak. E di ti që është dhel pra, e di, shumë mirë që e di, do me thënë ti u këshilove. Êshtë di nga ka jo, e di, mak. Leleku në ma ke parë. Leleku? Po. Ka fteshë? 4, 3, 2, 1, po. Ka fteshë? Po. E kam pashishë, kam pashishë, apo mundava me të, të rotu dojetë, a ta kërkojnë. O lelek s'qe palam, nesër mbrëma je i ftuar, se bardhoshja ka ditë lindjen e praporta je i gëzuar. O lelek s'qe palam, nesër mbrëma je i ftuar, se bardhoshja ka ditë lindjen e praporta je i gëzuar. Pa, shakungë latashme. Urdo? Më falë, unë nga trova, e atashme do thosha une, atashme. E kam bërë vetë, Rosë. Vetë fare? I vetëm fare. Po që në ke i vetëmi fare? Po, jam. Rosë, a këndojmë bashkë njëherë? Këndojmë. Këngën e Sqep Kalamit. E. Mak. O lelek Sqep Kalam. Mak. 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 Hajde, Ros, hajde. O, bufi, po hërë bufë që kemi, që të reja në atës. O, lelek, urdhëra. Ke ftesh, më ftesh. Ftesh?
Pa, për çfarë kemi këtë ftesë? Nesër mbrëma, në orën 8 të darkës, po? Bardhoshja jone dashur, aha, feston ditëlindjen, dhe juve, Lejleku, ha? Jeni i ftuar për darkë te këto motra, o, kaq. Sa mirë, sa mirë, po do të kënaqemi, do të kënaqemi. Do kënaqemi, që nga mëngjezi gjerë në darkë. E dhe në darkë. O, po duke ngran, sa të bëtë barku. Da ullë, da ullë, da ullë, da ullë. O, po duke bum, bum pa, pa, bum, bum. Pa, bum, pa, kërcire, o po duke la, kënduar. Kujdes. E kam vetë kujdes. Kujdes edhe një herë, kujdes. Mirë arqi pra. Miru pafshim. La. Miru pafshim pra. Miru pafshim. Po vjen. Po i dia që do të vite. Nuk gaboj kurrun, jo. S'më thonë ko dinake. Akuma të që në këti, moj? Jo, moj, jo. Qëne, ta njësa mbrita. Mëra rruga prapë këti. Ulla të të shplodhen pak. E shikon këta, apo jo, ha? Ja, këj qypi me reqel ma në ferash, ma ka siel në majtë të hundës ma ka siel. Ma po nuk doja ta blia fari, gjano. Po që ti bëj asaj kunave, se? Që ti bëj? Ma mbush i mëndin. Blije, më tha se është i ëmbël mjaltë. Edhe, dhe gjo, mos e ha vetë, më tha, po të kesh për t'ja quar ndo njërit për ditë lindje. Edhe unë budalaqja, e dhe gjova. Po sa gabim që bëra se, sikur nuk e kam shtëpirë plot me 100 loj reqelrash. Po, e di shdo bëjun, he? Do t'a hedhë poshtë, po, do t'a hedhë poshtë që t'lirojmë. Po, si u hutova kështu, e? Po, qësh harrova fare? Pse? Po, pse nuk t'a falë ty, e? Po, të kam edhe shokë, edhe mikë, e? Ja, mere, po t'a japë me gjithë zemrë, po t'a japë, mere. Me këta lështë ti moj. Unë? E. Jo, nuk talëm. Bëjbe. Be. Ha, ngelësha pa bisht. U, bisht. Si kur ta besoj bishtin unë. Ho, e por në daqë beso. Dugjo, në qovë se nuk talësh me mua, hikti, lëre qypin ti e marun qypin. Ja, te kike. Edhe unë, po iki. Ja. Edhe dugjo. Edhe mos u bëj lupë se e hatë të tërë, ja. Se e një qikë lupës ti. Jepu dhe të tjerëve, ka plotë, nuk mbarojtë. Po, hika moj tutje, se e di unë se të zhbëj tani. Hika, Gjani, hika. Gjake dhjamur, buf, gjake dhjamur. Po, hika moj. Hika. Ja. Po, hika moj. Hiku. Hiku velpra. Ka që patë. Jo, pa falit kjo alametre qeli. Kurën e kurës. Po kur të lënë mëndë, ja këtë dë bësh, dihet. Gjanë, reqel. O, këtë reqel, unë do të amë dhe do t'ju aqoj motrave për ditë lindjen e pardhosh. E mori. Që më plashe, që ti sa do këzohet pa ta bardoshe kur në shikon. Do knaqet, Roz, do knaqet. Ha, po jo. Mak,
Ku po shkoni kështu ju? Keni dalë për shëtitje shumë mirë, pas keni bërë shumë mirë. Ari pastër ju freskon, papa sa ju ata e orektin për një darkë të tilë si kjo që kemi sonte. Shumë mirë pas keni bërë. Ska si bët, më mirë. A bërë kur je në një... More buf, po që ma ke atë gojë më puvëllaj. Si biciklet pa frena ma ke mak. Ma lësho në të tatë pjet dhe shke fare frena. Kusht e tha aty një që pas kemi dalë për të shëtit une? Po pse me i rosë? Nuk u gini. Çfarë nuk u mërë buf? Çfarë nuk u? Ne kemi dalë të blejmë do një gjë për bardhoshen. Pa fron darka dhe nuk duam t'i veni duar bosh motrës sona, po jo? E po ja dhe kjo një pun shumë e mirësht. Ju lumët. O bufi, këta të ti qësh bardhoshesh për datë lindje ti? Nuk e themun, ne kam të fshet. Mama, kur të vini mama, do t'a shikoni. Thuaje. Mba që është në një që të në lërë me gojapur me? Gojapur? Po si, po ju do hani e zdo kini të ngopur. Wow. Kjën ka gjë që hajt. Në i thuaj buf, do të në i thuaj ju që thash që nuk ju atë regoj tani. Në bufi do atë ju bëj një të papritur. Mirë më, hajde shkojmë ne. Miru pafshim. Mos në i thuaj. Miru pafshim. Miru pafshim, Delek. Le të lodhen sa të duan, dhurat si e imja, as që kanë për të gjetur do njëherë. Me këtë rëqel më na ferash, nuk krasohet asgjë. Nuk është shaka. As kush nuk ka dërguar në përdit lindje një dhurat të tilë. Kaloshe. Ja, e vendosëm, sa bukur! Erdhen. Hajte, gati t'i presim. Mirë se erdhet. Ma të pojt dhe 100 vjeç. Falimderit, Rosa, falimderit. 100 vjeç, moj bardoshe. E po, tashi, mak. Të në falësh, moj bardoshe, se këtë basë me melule të sholëm, nuk jetëm në një gjë tjetër më të mirë. Ga, po ju më gëzua që e erdhët, moj rosë, në ditë lindjen tënde tash problem sha dhe unë. Bardoshe, të në bëhesh 100 vjeç, bardoshe. Falimderit, Leleku, urdroni, ulluni. Ajde, urdroni, ulluni në tavolinë. Ulluni. Bufi. Abeni. Abeni, se më dridhe në gjonjët, mo! Erda, bufi, erda! Po më vdicët, mo! Abeni! Po që ke këtë mërë, bufi? Po se s'me dollet! Ullu, bufi, ullu! Që ke këtë? Bardoshja! Të nga trashe gohet! Edhe! Bufi! Po jo të trashë gojtë, të nga bët 100 vjeqë, kështu duaj? 100 vjeqë, more bufë? Bardoshe të nga bësh 100 vjeqë të nga bësh. Falimderit! Por dhurata s'pyet bufi kur është fjala për shokët, për shoqet e veta, e zgjidh që sen bufi. Bufi? Ordo. Qare ke këta? Shumët kështë që se tregon. Një qip për buzë më reqel më na ferë. Gështë! Se bani kështu, është edhe mjaltë e ambër. Po që anë ke bërë kështu mërë bufi? Po unë nuk e bëra ditë lindje të grumbulluar dhurata. Unë e bëra ditë lindje në qia të grumbullojme një natë të gjithë kështu së bashku si që jemi. Më vjen shumë keq, bardoshe, se neve të gjithë e dim se ti, bardoshe, je zemra bardoshja. E po atëre bufi? Po unë, a e sola, mor lelek. E sole, mor bufi. Ka du të nëzirë jashtë, mor lelek. Dire këtu. Moshe ndjirë. Faleminderit shumë, pikaloshe. Është shumë e siguruar këtu, tek unë. Se unë nuk e kam bërë me shëndet edhe aqë sa dohet. Bufi, ta prishim me ja këtu mbaje. Ati mbaje. Pikaloshe, jepu gotat. Urdhro Leleku, urdhro bufi. Rosa, mire. Gëzuar. Mirë se na erë. Gëzuar, bufi. E po motra pata. Mirë se o gjetën dhe barboshja të nga bëhet 100 vjeqë të nga bëhet. Falimderit. Hajde, Rosë, fillojmë këngën.
Greu, hajde, Rosa, nga hajde, Rosa, shpe, hajde. Ne jemi shok të mirë të dashur dhe besnik, jetojmë të bashkuar, as një nuk kemi frik, e bukur jeta jo, si beton në në para, ne këtë të gjitha ditët më bukur vinë dhe shkon, tra-la-la, tra-la-li, tani më duat, ha një qikre qel nga ky që kam sjell. Më takon? Se më s'podëroj edhe dot? Pikaloshe. Pikaloshe bukuroshe. Hajde këtu. Urdhëro, bufi. A më ke gjan? Shu. Jo, a më ke gjan? Qa kam të dishti? Po qëfar du, more, bufi? Lugë. Lug. Një lugë dua. Po pse marr për lugë, më zgjitesh? Ta bi unë të vogël apo të madhe? Jo, të vogël fare ja ka. Po, ja ka. Dashur të bestik, ai boj më të peshkuar, ai një nuk kemi frik, e bukurin të ajon, si me tona në shpara, të ikli të gjitha ti. Ja, bufi, me, do më të vogël? Jo. Po këtë kërë, ata një bufa. Gjanë rëqel. Tra-la-la, tra-la-li, gjithë bashku o që gëzim. Tra-la-la, tra-la-li, hajde bufi edhe ti. Ua, ua, mak, mak. Ga, mak, mak. Ua, po, po këj po fle. Ua, po këj po gëret. Si kështu ka i shpet. O bufi, o bufi, a për shëtë o bufi, bufi, o duka që kjo ngordi moj, o bufi, ua, ga, ga, si e zuri gjumi kështu pa pritur, hëngrire qelin, bufi, hëngrire qelin dhe, tak, ju varë kuka, mo bufi, mo që ka ngordi moj, sigur e vurire qelin në gjumë, mak, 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 shtua kështi, ti bardoshe, mos është në një reqel, i që ti qam kë, o bufi, po, haponi, haponi pak, haponi. Po e provoj unë një herë se marë pak me këte shqepin tim. Po kë qenka i mrekullushëm qenka, s'pas ka pato faj bufi. Liliku, Liliku, po nuk po ndjen që ti? Ja, edhe këte e zule bufi. Si kur po ndjesh, shtëgore dhe kam mjallë të embel. Dhe gjumë si kur po më vjen, që palat po më rëndojnë. Moshama, ik Liliku. Moshama, ky reqel që nga i përzjer me ilaçi gjumi. Rosa, po si ka mundësi? Ashtë marifet i dhejrë për është ky, marifet i vjetër. U dinak, ja. E kam dëgjuar unë dhejrë të nga gjysja. Ja pas ka edhur ajo bufi, që të vi të nga të hame reqelin dhe të nga vit nga zër let. Po shima, dinakja. E si t'ja bëjmë tani? Ta mendoj. Hajde të mendojme. Unë them, unë them. E gjeta, e gjeta. Ju të gjitha shtriuni dhe bëni si kur flini. Me thejrë për në tani do të mirë mund. Hajde shpe, shpe. Ku të shtrije mund? Ja, këtu shtrije. Ja, ja, këtu. Mirë. Ule koken ti, ule. Po ule koken me rosë. Sa mirë, sa mirë. E pas kanë ngrënë reqelin. Pa, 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 pa. Ju mirëm dhe pas ka zënë. Mak, mak, mak. E pa që dhe të nakja, që ku kemi i fjetu. E, ka, ka, të pushu, më jësë, pushu. Oh, të lumë për bufë, të lumët. Je i mrekullushëm. Në fillim, do t'ja reguloj qefin këti lejlekut. Sa ju rej, ma ka të sqepin të gjatë si usht. Unë me duke se shpëtova. Pusho, Mirosa, pusho. Binakja, binakja, ngordi, ngordi. Ngordi, ngordi, po e keni dëgjuar atë fjallin e vjetër që thotë dhelpres, edhe kur është ngordur të mos i besoni, pra ndaj shpet si një litare. Ga, ga, ja, shkova, Liliku.
Vjeri këtu? Lidhja dhe kombë. Lidhja kombë dhe vëzhë. Lidhja dhe fort, lidhja një fort. Që mosh na i? A ta të tiri mjash, të rriqe. Të rriqe. Ashtu, ashtu, fort. Dinakja. Hajde të vazhdojmë festën. Hajde të vazhdojmë festën. Hajde, rasmi. Hajde, vazhdojmë festën. Hajde, këndojmë.